Unë do t'jem në një komunikim me ekspertin e çështjeve ligjore, Ervin Karamuço. Ervin, përshëndes. Më dëgjon besoj. Mi presim vetëm pak çaste dhe shohim edhe cilësinë e internetit në mënyrë që ta kemi këtë komunikim. Ndërkohë vetë ministri ka thënë pak më herët se prokurorët e gjyqtarët po i lirojnë të dënuarit. Madje ka shkuar edhe më tej kur ka përmendur me emra ata të cilët pra kanë abuzuar dhe nuk kanë bërë pra detyran. Por gjithashtu ka folur edhe për automjetet luksoze, mënyrën se si do të hetohen, po për kamerat që duhet të ketë pra policia rrugore, për mjetet e teknologjisë e cila do të implementohet në vijim, do të implementohet pra së shpejti. Ka qenë një konferencë gjatë e ministrit dhe unë do doja të kuptojnë të gjithë shqiptarët se si lexohet kjo deklaratë e ministrit, si lexohet pra fakti që faji ose përgjegjësia sipas ministrit nuk është vetëm e policisë, por është edhe organeve të gjyqësorit. Gjithashtu edhe çështjen e armëve, të cilën ne kemi rikthyer edhe një herë dhe që është jashtëzakonisht e rëndësishme, mënyrën se si do të procedohet më tej. Raporti TV ka qenë mjaft investuar në këtë aspekt për të kuptuar se cila duhet të jetë strategjia për këtë armë dhe për mënyrën se si po veprohet dhe pasigurinë që ka në rrugë si pasojë përdorimit të këtyre armëve, si pasojë këtyre automjeteve luksoze të cilat udhtojnë me shpejtësi, që shuajnë familje, që bëjnë presion në autostradë, që ecin përtej normave të lejuara, që ndoshta ka raste mund të jenë edhe të persona të droguar. Gjithsesi, si shihet nga ekspertët e gjithë kjo se çfarë tha ministri gjatë ditës së sotme dhe çfarë presin ekspertët dhe qytetarët? Besoj e kam zotin Karamuço. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Besoj e ke ndjekur atë se çfarë tha ministri. Çfarë lexove? Në fakt, unë lecova disa gjëra që nuk i përkasin ministrit, as të prononcohet dhe as t'i thot. Dalin për te përgjegjësisë së ti si ministri brëndshëm, për shkak se ai është hartues i politikave, është drejtues politik i sigurisë publike. Unë në këto raste kam pritur që të prononcohet drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, mbi të cilit bien përgjegjësia direkte në lidhje me situatën e rendit publik ditët e fundit. Janë eksperimentuar disa lloj masash, siç kemi diskutuar edhe së bashku gjatë ditëve të kaluara, qoftë me operacionet të befta të Reneas, ditën dhe natën, me bllokim dhe kontrole të akseve rrugore, dhe me sa shikoj nuk e kanë dalë dot që të përmirësojnë situatën, përkundrazi ne kemi shifra alarmante sot që flasim, qoftë të sigurisë rrugore, qoftë të sigurisë së jetës edhe të pronës. Kështu që pjesë e shikoj këtë dorëheqjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit tashmë të tej kaluar, nuk ka më rëndësi nëse qëndron ai në detyrë apo dikush tjetër. Dhe nga ana tjetër, miku im i vjetër Çuçi, zoti ministër, nuk ka pse justifikon këtë situatë, nuk ka pse justifikon policinë. Zoti Karamuço, të lutem, më lejo ta sqarojmë pak së bashku se jo të gjithë e kuptojnë. Ku janë kompetenca ose sa qëndron fakti që akuzohen gjyqësori? Ministri tha qartë se janë ndaluar persona të cilët kanë qenë me armë, me fishek dhe më pas janë liruar, vuri gishtin edhe tek gjyqtar të cilët pra sipas nuk kanë bërë siç duhet punën. Tani që ta kuptojmë, ku është përgjegjësia e gjyqësorit dhe ku është e dikasterit që drejton zoti ministër, pra Ministria e Brendshme? Tani zoti ministër flet për diçka që ka shumë vite që denoncohet nga ana edhe paraardhësve të tij. Po, mos bashkë. Marrëdhënia midis policisë së shtetit dhe organeve gjyqësore dhe prokurorisë kanë qenë në një ngërtim të madh, sigurisht ka aspektet pavësisë të çepjes, siç mund të themi, të evidentimit të provave për çdo personi i cili dërgohet pranë këtyre organeve, nga ana tjetër kemi aspektet korrupsionit që bëjnë të mundur lirimin e këtyre personave, por këto ecin paralelisht me reformën në drejtësi. Pra ne kemi parë gjatë gjithë këtyre viteve se si persona me rekorde për shkak të këtyre çkeleve gjatë detyrës janë larguar nga sistemi. Dhe nuk mund të themi që për të gjitha këto gjëra që po ndodhin sot, fajin e ka një prokuror apo një gjyqtar. Sigurisht që ata kanë rolin e tyre që kanë favorizuar element kriminal, por sot ne kemi shifra dhe kemi persona të cilët nuk kanë lidhje fare me këtë, mbase ka lidhje disa ngjarje të tjera, po këto ngjarje e ditëve të fundit nuk kanë lidhje fare me gjykatat dhe me prokurorinë. Këto kanë lidhje
me një strategji jo të mirëmenduar nga ana e policisë së shtetit se si do të përballuar ky sezon veror i cili po vjen me shumë intensitet të lartë kriminal. Ndërkohë, fokusohemi pak edhe tek ngjarjet e fundit. A mundet policia t'i parandalojë këto aksidente dhe këto automjete, të cilat kanë shpejtësi skëterre, janë automjete luksoze, foli dhe për hetimin e pasurisë dhe mënyra se si vihen këto automjete. Ministri por solli në vëmendje dhe pajisjen me kamerat efektive që në djenin time kanë qenë në funksion dhe besoj duhet të funksionojnë dhe ndoshta e ballafaqojnë dhe nuk e bëjnë të korruptuar një efektiv. Por për te i kësaj, menaxhohet kjo, zoti Karamuçi, dhe sa përgjegjësi kanë instancat, sa përgjegjësi ka policia për këto automjete, për këto aksidente? Këto menaxhohen qoftë siguria rrugore, qoftë siguria publike, menaxhohen me një mentalitet të ri i cili duhet ka ardhur koha që të kultivohet në mënyrë urgjente në policinë e shtetit. Ne duhet të aplikojmë dhe të përqasim standardet reja evropiane, jo selektive, po aty duhet funksionoj ligji barabart për të gjithë. Ne jemi dëshmitarë edhe në Tiranë, kur kalojnë semafor me të kuqe makina luksoze dhe ku penalizohen personat të tjerë të cilët nuk e kësojnë atë status në thonjza. Kështu që nëse ne nuk futim një standard të tillë, të trajtimit të një lloj të kundravajtësve, po japim terren, avantazhojmë këta lloj personash. Ne i shikojmë ta që abuzojnë për ditë me ligjin, me jetët tona, me pronën tonë, etj. Etj. Atëherë kemi ardhur dhe kemi mbritur në këtë pikë që jemi sot, në këtë alarm, situatë alarmante. Që do të thotë, nuk kemi kohë tani të merremi ku e gjeti makinën babai vet, si u bën paratë, e pse janë kaq luksoze, e pse janë kaq të mirë trajtuar e të avantazhuar edhe trajtohen në mënyrë të diferencuar. E lëm këtë, tani ka ardhur koha që ne, policia e shtetit, jo ministria e brendshme, duhet ta theksoj këtë, policia e shtetit të japi mesazhin e qartë që nuk do të tolerojë edhe një milimetër të këtyre lloj fenomenesh më në cënim të jetës, shëndetit dhe të pasurisë qytetarëve. Kur flas pasurin tam hadin, e ka më shumë për ngjarjen e fundit që ka ndodhur në Velipoj. Sepse nisi nga ato pas... Po dhe këtu dua të qëndroj. Zoti Karamuçi, këtu dua të qëndroj. Çfarë mund bëj policia në rastin konkret? Dhe a është përgjegjëse se zoti Çuçi tha, ministri tha, ne nuk ndajmë territoret. Pra duke e kaluar përgjegjësinë edhe tek ministria tjetër që është ministria e kolegut të tij, pra zoti Klosi tek turizmi, sepse gjithçka ndodhi për një shezlong. Do shezlongat që vendosen jo është territori, më së është joti. Pra në këtë rast ka përgjegjësi policia për këtë vrasje ose ku është roli? Çfarë duhet kuptojmë ne? Pavarësisht se gjithë ne presim që kur shkojmë me pushime mos dëgjojmë kallash, kur shkojmë me pushime, jo vetëm pushime, po kudo, të mos ketë luftë gjatë natës me shkëmbim zjarri më pas 4 të vdekur e tjerë plagosur. Po në rastin konkret, si është? Aida, kur flas për policinë e shtetit, flas për një institucion të administratës publike, që do të thotë ky institucion e kemi thënë edhe në misionet e tjera, duhet të bashkëveprohet dhe të koordinohet maksimalisht me të gjitha institucionet e tjera ligj zbatuese, qoftë edhe të qeverisjes qendrore dhe atyre vendore, që do të thotë, nëse kemi një administrim të territorit, qoftë vendor, qoftë qendror nga ana e turizmit, ne duhet që çfarë do lloj problematike që lind në këtë rast, në kuadër të kontrollit të territorit, në kuadër të përplasjes së operatorëve turistik etj., duhet të referohet gjithçka tek policia e shtetit, dhe është ajo që vijon më tej me masat parandaluese. Por nga ana tjetër, policia nuk mund të shkasë kësaj përgjegjësie, për aq kohë sa në ato plazhe, në ato vende që ka edhe prezencë të shtuar aktualisht për shkak të programit të saj të sigurisë gjatë kohës së periudhës së verës, ka të shtuar oficer policie të rendit që mbikëqyrin territorin janë të ashtuquar të plot fuqishmit të zonës, të cilët marrin informacion për çdo konflikt, shkojnë, sqarojnë, bëjnë ftesë për takim, pra ftesë për takim në komisariat, në stacione policisë të këtyre operatorëve, përfaqësuesve, mundohen të ndërmjetësojnë, mundohen të paralajmërojnë dhe ndjekin situatën në vazhdimsi. Këto situata nuk mund të neglizhohen, sidomos kur aty kemi prezencë të shtuar të pushuesve. A mund të më thoni sot kush është ai person, ai pushues i cili merr guximin të shkojë dhe të ulet sërish në ato shezlong?
Pra Duhet ta duhet mendoj parë që një shikë unë duhet ta mendoj që ekonomia. gjithçka do të kthehet normalitet, se kanë koston fakt, por dhe kam që ku Pra ndahet duhet fakti se ju jeni kundër patrullimit të policisë. Në një komunikim tjetër që ne kemi patur u tha që në pikun e sezonit turistik ne nuk duhet shohim policimi, po ky është edhe debat. Tani ka shumë që thon policia ku është, sikurse të shumë janë ata që thon unë të bëj turizëm ose ku vende kemi parë që kur teksa shkojmë për të bërë turizëm, kemi policinë aty prezant. Tani ku si do ta kuptojmë këtë? Une më duket se më ke marrë pjesën e parë të deklaratës, Jo, duhet sepse ta ajo sjarroj është jo vetëm vazhdon tënde, jo, nuk ka të bëj vetëm me ju, po është debat, po ta shikosh është debat i gjerë ky dhe kanë gazetarët, shoqëria, prandaj eri solla. Okay, mendimi im ka qenë unik dhe vazhdoj të qëndroj po asaj, por pjesa vazhduese është kjo që nuk duhet të shikojmë policë me uniforma, me helmeta dhe me automatik në akset rrugore ku kalon turisti. Ne duhet të qasim së domos eksperienca ja të vëndeve fqinë dhe kam përmëndu rastin e Greqisë ku kemi polici civile, e cila në çdo moment është e padukshme, por ku ka një ngjarje është aty, madje është e shtuar aq sa nuk ta merr mendja. Kështu që a do në kuadër të ristrukturimit, jo vetëm të rokadave me emra, por edhe të strategjisë, se ka një komitet të politikave në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Çfarë bën ky komitet? Kemi pasur para dy javësh hartim e strategjisë për periudhën e verës ku e ka kryesuar zëvendës ministri i brendshëm. Në çfarë konkluzione është ka dalë? Apo ecën, apo zbatohet? Ku janë problematikat? Pra duhet shikohet kjo e integruar në kuadrin e gjithë masave që merr, edhe Ministria e Turizmit, edhe organet vendore, po ashtu dhe policia e shtetit, shërbimet e tjera operatore publike që e kanë detyrim të regjistrojnë personat, të referojnë çdo lloj konflikti në policinë e shtetit, në çdo moment që ata e shikojnë që ju kanë ose diçka. Kështu që nëse nuk e kemi të koordinuar dhe të rekurduar këtë punë, ne kemi luftën e humbur. Për më tepër që ne kemi disa element kriminogjenë, siç ju kam thënë edhe në, që i kemi sui generis aktualisht, një lloj të veçantë që janë të akumuluara për shkak se ne nuk kemi pasur prej 2 vjetësh një turist në mbarvajtje normale të turizmit, kemi pasur persona që nuk kanë ardhur prej 2 vjetësh në Shqipëri, kemi pasur dhe kemi operator turistik që kanë 2 vjet me humbje dhe që duan të fitojnë sa më shumë, prandaj kanë filluar konfliktohen edhe për një shezlon më shumë, edhe për një ndarje që e quaj në pa barabart, e mbi vendosën kjo me mentalitetin tjetër, po, kemi ngjarjen tjetër që e kompleton, edhe në Vlorë janë ndjekë shezlon dhe posi pasu e kësaj situate, me gjithë të, zërkare më që pa dashur përfshit e kjo. E mbi vendosën kjo dhe me mentalitetin tonë të Sedrës, të konflikteve të mëparshme me disë familjeve të tjerë, dhe ja ku jemi sot, që a do të bëjmë turizëm, apo do të bëjmë luftë. Kjo po, është një dilemë shumë e madhe shoqërisë tonë, dhe unë nuk e kam pyetjen këtu vetëm për policinë e shtetit, po e kam edhe për pushusit, e kam edhe për operatorët turistik, që duhet të jenë shumë më fisnik, më të butë, më luajal me institucionet shtetërore dhe po ashtu edhe me respektimin e ligjit. A më lejo të bëjë një pyetje të fundit, ministri... Më falë, jemi të gjithë për të ndërtuar një imazh të përbashkët të vendit tonë. Ndërkohë, ministri tha që brenda javës do të prezantohen drejtorët e rinj të policisë. Çfarë pritshmërisht duhet kemi dhe ku duhet të preket ose të mos preket? Ose çfarë ndodh me emrat? Kush vjen dhe kush shikon? Se dhe kjo është pjesë e diskutimeve dhe shumë e rëndësishme, sepse është si një dritje shile dhe ne gjithë presojmë që dakord, ka çeduar deri tani, na garanton dot kush që do të ketë me këto ndryshime ne do të kemi një situatë tjetër më të mirë? Eksperienca nga e kaluara ka treguar që çështjet e sigurisë publike nuk janë çështje emrash, nuk janë strategji rokada emrash, po janë strategji të mirëfillta, të metodave, teknikave, taktikave të reja që duhet të përqas policia e shtetit në lidhje me këtë situatë e cila nuk është konvencionale, nuk është e zakonshme. Unë e kam përmendur edhe herë të tjera dhe e dija që do kishte, madje do ketë edhe në vazhdim. Pa dashur të përhap panik, do ketë situata të tilla patjetër. Ashtu si në çdo vend i cili përballet me një fluks të shtuar pushtuesish dhe me një aktivitet të shtuar të shërbimeve turistike. Por dua të them që policia në këtë rast nuk është i miri ky dhe i keqi ai dhe hajde po heqim një drejtor policie dhe po vendosim një tjetër. Ktu ka të bëjë me ndryshimin e një strategjie, pra ristrukturimi duhet të ketë, duhet të pasohet, të vijohet të jetë në mënyrë paralele e ndjekur edhe nga ndryshimi i një strategjie dhe futja e elementëve të rinj taktik në lidhje me sjelljen e policisë së shtetit në këto zonat e nxehta që nga dita në ditë po shtohen.
Më shumë të falenderoj shumë. Ke patur ngjarje her pasere dhe të kemi ndoshta ndërhyrë në ato punët, rutinën e përditshme, kështu që edhe një herë faleminderit. S'ka problem, falenderoj shumë, e kemi për detyrë të gjithë që më sa të mundemi të kontribuojmë sepse siguria është e gjithëve. Ju falenderoj shumë.